Zonja dhe zotrin, mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni rreshjet e shiut në formë rebeshi u bën shkak për 5 aksidente të ndodhura në pak minuta në rrugën Elbasan Qaftan në Urak. Nga mjetet e dalja nga rruga u plagosën 15 persona, një automjet me targa të Ohrit humbi jetën një person dhe u plagosën rënd bashkëpunëtarët e tjerë. Stina NZ dhe thatë ka regjistruar të paktën 920 zjarre në pyjet e vendit. Shefi i emergjencave civile Shemsi Premçi tha se ende nuk ka një bilans të dëmit të shkaktuar, por kërkoi më shumë angazhim nga pushteti lokal. Zoti Premçi propozoi që shërbimi zjarfikës të mos jetë më falas. Hetimet kanë zbardhur identitetin e shtetasve britanik në emër të cilëve ishin dërguar pjesët e armëve Kalashnikov me post. Ndërkohë po kërkohet edhe një çift britanikësh që prej datës 20 deri në 23 gusht kanë vizituar qytetin e Shijakut, ata mendohet se mund të jenë pjesë e trafikut. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në zhvillimet kryesore të ditës, gjithashtu do të ndiqni 2 bypasset e mbetura në mes pas largimit të kompanisë që do t'i ndërtonte, do të rindërtohen sërish brenda aktiviti. Bershi ndërkohë hapi procedurën e përgatitjes së kritereve. Bypassi i Fierit mendohet të përfundojë për 3 muaj, ndërsa i Vlorës kërkon edhe 2 vite punë. Kryeministri Rama tha sot se qeveria e re do të shkurtojë edhe administratën sepse nuk do të ketë bashkim mekanik të dikastereve. Nga këto 2 mandate, tha kryeministri, do dilet me një forcë të re politike që ai e quajti Partia Socialiste Plus. Rama flet për dialog me opozitën, për të cilin kryesore është Partia Demokratike. Nga gadishulli korean ka aromë lufte pasi Korea e Veriut lëshoi një raketë e cila hyri në hapësirën e Japonisë dhe shkaktoi panik në ishullin Hokkaido. Kryeministri japonez dhe cilësoi provokimin më të rëndë që i është bërë vendit. OKB thiri urgjent Këshillin e Sigurimit, ndërsa presidenti amerikan nuk e përjashton opsionin ushtarak si përgjigje. Rreshjet e shiut në formë rebeshi u bën shkak për 5 aksidente të ndodhura në pak minuta në rrugën Elbasan Qaftan. Nga mjetet e dalja nga rruga u plagosën 15 persona. Në një automjet me targa të Ohrit humbi jetën një person dhe u plagosën në rënd bashkëpunëtarët e tjerë. Lagështira në rrugë dhe shpejtësia janë bërë shkak i aksidenteve. Për shkak të mundit të keq në disa segmente rrugore pati probleme me qarkullimin. Zona më e goditur nga rreshjet e shiut ka qenë në bradashesh të Elbasanit, ku bresheri shkaktoi shumë dëme dhe banorët janë gjetur të papërgatitur. Por situata më e rëndë ka qenë me aksidentet. Për shkak të rreshjeve të fuqishme të shiut, për pak kohë u shkaktua në aksin rrugor Elbasan Qaftan 5 aksidente. Për pasojë një person gjeti vdekje, ndërsa 15 të tjerë janë plagosur, mes të cilëve edhe një 11 vjeçare në gjendje të rëndë, e cila pasi mori ndihmën e parë në spitalin e Elbasanit u dërgua në Tiranë në spitalin ushtarak për një ndihmë mjekësore më të specializuar. Aksidenti që shënoi edhe një të vdekur ende i pa identifikuar ndodhi në Qaftan, kur makina me të cilën udhëtonte viktima dhe 4 persona të tjerë përfundoi në humner. Forcat policore dhe ato zjarfikse shkuan në vendin e ngjarjes dhe janë duke hetuar për shkaqet e aksidentit të rënd. Ndërkohë, aksidenti tjetër ndodhi po në zonën e Prenjasit, pikërisht në vendin e quajtur Pishkash, kur 2 furgon pasagjerësh u përplasën duke shkaktuar 4 të plagosur. Aksidenti tjetër me numrin më të lartë të plagosurve u regjistrua në Xibrak, kur 3 makina u përplasën mes tyre dhe shënuan 7 të plagosur. Ambulanca dhe policia në vendin e ngjarjes mbërritën pak minuta më vonë, ndërsa qarkullimi u bllokuar për më shumë se 30 minuta. Ndërkohë policia bën apel për kujdes dhe respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Nga hetimet paraprake në rastet të aksidenteve të kësaj të marte, përveç rreshjeve të shiut, sipas policisë një tjetër shkak ka qenë edhe shpejtësia e lëvizjes. Ndërsa në Elbasan dhe Tiranë binte shi, në Laç zjarri rrezikoi disa banesa, kishën e shëndohut si dhe linjën e interkoneksionit. Situata ka qenë e rëndë për shkak të përhapjes me shpejtësi të flakëve, ndërkohë që janë përfshirë në operacion 3 ekipe zjarfikse, 40 forca të ushtrisë dhe helikopter. Flakët janë afruar deri te kisha ku ka pasur edhe shumë besimtar, pasi ka qenë ditë e martë, një ditë e shënuar për ta. Ndërkohë vatra e zjarrit është vënë nën kontroll. Stina NZ dhe thatë ka regjistruar të paktën 920 zjarre në pyjet e vendit. Shefi i emergjencave civile Shemsi Premçi tha se ende nuk ka një bilans të dëmit të shkaktuar, por kërkoi më shumë angazhim nga pushteti lokal. Zoti Premçi propozoi që shërbimi zjarfikës të mos jetë më falas.
Zjarret e kësaj vere të shoqëruara me temperatura ekstreme të larta dhe thatësirë të tejzjatur krijuan një situatë të paprecedent për vendin tonë. Drejtori i emergjencave civile në një raport paraprak, pasi ende ka vende ku luftohet me flakët, ka bërë të ditur numrin e vatrave të zjarreve në të gjithë vendin, si dhe mënyrat e ndërhyrjes për fikjen e tyre. Janë regjistruar mbi 900 vatra zjarri, nga ata më të voglat deri tek zjarret masive e me rrezikshmëri të lartë, nga të cilat rreth 500 raste zjarreve janë menaxhuar nga strukturat vendore të shërbimit zjarrfiks dhe të emergjencave civile, mbi 280 raste të zjarreve masive me rrezikshmëri për jetën njerëzore, pasuri e mjedis është kërkuar domosdoshmërisht mbështetje me struktura operacionale në nivel qendror. Ndërkohë vetëm ditën e hënë janë regjistruar 8 vatra zjarri në të gjithë vendin, në qarqet e Shkodrës, Lezhës, Fierit, Dibrës, Elbasanit, Vlorës dhe Korçës, ku janë angazhuar 40 punonjës zjarrfikës, 50 forcat armatosura, 90 punonjës topyjorës si dhe 2 automjete zjarrfikse. Nisur nga situata e kësaj vere, Premçi përveç shtimit të kapaciteteve mekanike dhe njerëzore për zjarrfikset, kërkon edhe rikonceptim të shërbimit zjarrfikës si në vendet e Europës. Për këtë situatë kërkohet një rivlerësim dhe rikonceptim në të ardhmen, pasi në Evropë fatura financiare e shërbimit zjarrfikës paguhet nga shërbimmarrësi, ndërsa në Shqipëri shërbimi i zjarrfikës ndërkohë që paguan faturat e ujit, shërbimin për fikjen e zjarrit e ofron falas dhe ndaj atyre që shkelin rregullat dhe mos garantimin e sistemit të mbrojtjes ndaj zjarrit të objekteve, qoftë këto edhe me rëndësi të madhe ekonomike. Këto deklarata u bën gjatë ceremonisë së dhurimit të 600 pompave shpine për fikjen e zjarreve, si dhe 100 uniformave zjarrduruese nga Gasjellsi Transadriatik TAP. Ky është Top Channel. 19 kg kanabis u sekuestrua nga policia kufitare e Moriqanit në Shkodër gjatë një tentative trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Droga ishte fshehur poshtë sediljeve të pasme në shasinë e automjetit që drejtohej nga Zeqi Rapi, 29 vjeç, banues në Vlorë, i cili u arrestua në flagrancë. Policia kishte marrë informacione në rrugë operative për këtë sasi droge që kishte si destinacion Italin, ndaj dhe ushtroi kontroll të detajuar në vijën e dytë. Droga ishte ndarë në 20 pako, ndërsa një tjetër sasi kanabisi është sekuestruar në banesën e 29 vjeçarit. Hetimet zbardhën identitetin e shtetasve britanik në emër të cilëve ishin dërguar pjesët e armëve Kalashnikov me post, ndërkohë që po kërkohet edhe një çift britanikësh që prej datës 20 deri 23 gusht kanë vizituar qytetin e Shijakut. Mendohet se ata mund të jenë pjesë e trafikut. Gjatë hetimeve që po zhvillohen për të zbuluar porositësit e 13 kg armatim, krimet e rënda dhe antiterrori u kërkojnë ndihmë autoriteteve britanike për të marrë informacion me një shtetas të huaj, i cili rezulton të ketë vizituar Shqipërinë për 3 ditë. Burimet i thanë Top Channel se shtetasi britanik sipas informacioneve ka zhvilluar takime në Shijak në shoqërinë e një femre. Vizita e tij ka zgjatur nga data 20 deri më 23 gusht, ndërkohë që më pas shpjegohet se është larguar përmes aeroportit të Rinasit. Hetuesit po verifikojnë kamerat e sigurisë në aeroport, thuhet mëtej në rrugë zyrtare, për të marrë informacione shtesë mbi këtë të dyshuar e për t'ia përcjellë mëtej autoriteteve britanike. Burimet shtojnë për Top Channel se paraprakisht rezulton se emrat e pritësve të pjesëve të armëve, kryesisht Kalashnikov, janë fals. Si pritës në 3 pakot e postuara nga Durrësi rezultojnë shtetasit britanik Lauron Lee, që jeton në qytetin Watford, dhe Laurent Clough dhe Jack Marchaud, që jetojnë në qytetin Bedford. Emrat e të treve janë shënuar në secilin nga pakot, ndërkohë që dërguesit janë 3 të moshuar që nuk kishin dieni për çfarë ka ndodhur. Por burimet pohojnë se dërguesi kryesor në Shqipëri është i kërkuari Neritan Faria, i cili ka përdorur Sajmir Cullajin për të dorëzuar pakot me armë në kompaninë ndërkombëtare. Por ndon se 32 vjeçari ka treguar emrin e bashkëpunëtorit, ai mohon të ketë patur dieni për përmbajtjen e 3 pakove të mbushura me armatim. Pjesëtarë të grupit e hetimit dyshojnë se Cullaj nuk po thotë të vërtetën dhe se është i implikuar në trafik. Pakot me pajisje armatimi u zbuluan gjatë një kontrolli në aeroportin e Rinasit, ndërkohë që dosja po hetohet nga krimet e rënda për sa kohë. Vepra trafiku të armëve është kompetencë e kësaj prokurorie. Kryeministri Edi Rama tha sot se qeveria e re do të shkurtojë edhe administratën sepse nuk do të ketë bashkim mekanik të dikastereve. Nga këto 2 mandate, tha kryeministri, do të dilet me një forcë të re politike që i e quajti Partia Socialiste Plus. Edi Rama flet për dialog me opozitën, për të cilin kryesore është Partia Demokratike.
Ndryshe nga Asambleja e PS-s 2 ditë më parë kur prezantoi piketat kyçe të qeverisjes 4-vjeçare, nga llogaraja ku vazhdon takimin informal me kabinetin e ri qeverisës, Edi Rama foli për herë të parë gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët për projektin e ri që e quajti PS+. Ajo që është kryesorja sot për ne është që ky proces i ri të fillojë dhe si proces i një projekti të ri politik. Ne duhet dalim nga ky mandat me një forcë tre politike, PS+. I pyetur nëse i druhet mos dekretimit të qeverisë së tij nga presidenti Meta, ashtu siç kreu i shtetit kishte deklaruar gjatë fushatës, Edi Rama kujtoi intervistën e parë të kreut të ri të shtetit, dhënë për Top Story, fill pas marrjes së detyrës. Nga dita e sotme, para orës 18:00 dhe mbas asaj ore, besoj që ka një ndryshim të fortë, institucional edhe cilësor. Presidenti fanë në një moment në që se zgabohem, se nuk kam parë vetë, po kam pa ato raportet, që basi u zgjodh, që gjithë shka kam thënë deri në orën 18 të datës, nuk e di, nuk e mbaj mend. Shihemi. Nuk e mbaj mend. Kështu që as unë nuk e mbaj mend që ka thënë deri në orën 18 asaj date. Jemi njerëz, nuk jemi robot, gjithkush gabon. Ndonë se opozita në parlament e shet dy ngjyrshe, për kryeministrin, kryesori është Partia Demokratike. Të bëjmë gjatë gjithë kohës në çdo përpjekje që të merrem vesh në kuptimin më të mirë të fjalës me opozitën. Opozita është dy ngjyrshe sot, po sigurisht që Partia Demokratike është partia kryesore dhe partia opozitare në kuptimin e një kufiri të qartë alternativash nga pamja e programit, nga pamja e qasjeve për shumë gjëra. Ndërsa partia tjetër është opozit nga halli. Takimin e përjavshëm për shkakun që bënit me Gjermekën do ta bëni me Lulsin bashkë? Jo, të përjavshëm nuk besoj se do jetë nevoja, po edhe nuk është se është diskutuar për takim përjavshëm, është diskutuar për takim periodik, që mund të jetë i për 2 muajshëm, i për 3 muajshëm, s'ka nevojë për përjavshëm. Në përbërje të kabinetit të ri qeveritar, Edi Rama la jashtë figurat të rëndësishme gjatë mandatit të parë, si ish-ministrat Tahiri, Beqa apo Kodheli, për të cilët ashtu si gjatë asambles, tha se do të kenë një rol të rëndësishëm tashmë në parti. Kjo nuk është si puna e skuadrës kombëtare të futbollit. Nuk është që qeveria është seleksioni i atyre që do hyjnë fush dhe tjerët janë në stol. Ne kemi nevojë shumë të madhe që të kemi shumë fort të tre komponentët, edhe parti, edhe grupin, edhe qeverinë, që neve komponenti i grupit për shumë, do të na dobësohej dhe një pjesë e kapaciteteve tona, që fare mirë mund të ishë ministra, nuk do të investoheshin për grupin, ne do kishim problem shumë të madh. Rama foli edhe për mënyrën se si do të funksionojë shkrirja e ministrive apo institucioneve në varësi, kur tha se riorganizimi do të sjellë një administrat edhe më të vogël. Prapë do bëjmë shkurtime, sepse për shembull bashkimi i, po themi, i Ministrisë Financave, Ministrisë Ekonomisë dhe komponentit të punës të emisionja nuk do thotë që do bashkohet mekanikisht të gjitha bashkë dhe do jenë si federat ministrish. Ajo do jetë një ministri, kështu që do funksionojë si një ministri dhe faktikisht numri do shkurtohet në mënyrë drastike. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar këtë të martë mbledhjen e parë të legjislaturës së 9 të Kuvendit të Shqipërisë, një mbledhje e cila do të mbahet të shtunën e 9 shtatorit në orën 10. Duket se kreu i shtetit nuk ka preferuar ta zgjasë në kohë këtë proces, duke caktuar ditën e parë që i lejon kushtetuta për të mbledhur parlamentin e ri, dal nga zgjedhjet e 25 qershorit. Dy bypasset e mbetura në mes pas largimit kompanisë që do i ndërtonte, do të ritenderohen sërish brenda këtij viti. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim ndërkohë hapi procedurën e përgatitjes së kritereve. Bypassi Fierit mendohet të përfundojë për 3 muaj, ndërsa i Vlorës kërkon edhe 2 vite të tjera punë. Tenderi për bypassin e Vlorës dhe atë të Fierit do të hapet brenda vitit. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim njoftoi zyrtarisht çeljen e procedurave për përgatitjen e kritereve të garës. Burime zyrtare nga autoriteti rrugor shqiptar thonë se ky proces pritet të zgjasë rreth 2 muaj dhe menjëherë pas marrjes së aprovimit nga Bergh, ARSH do të shpallë tenderin e ri. Saga e ndërtimit të 2 nyjeve kyçe në jug të vendit ka nisur që në vitin 2013. Të dyja veprat u tenderuan për një kosto totale prej 74.8 milion euro.
Bypassi i Fierit ishte parashikuar të përfundonte që në prill të vitit të kaluar, ndërsa i Vlorës këtë vit. Por kompania fituese, italiane Serenissima, falimentoi duke lënë punimet në mes. Për bypassin e Fierit, pjesa më e madhe e punimeve ka përfunduar. Sipas ARSH-s, kjo vepër pritet të përfundojë brenda 3 muajsh nga lidhja e kontratës së re, ndërsa bypassi i Vlorës është në fillimet e ndërtimit dhe pritet të zgjasë të paktën edhe 2 vjet të tjerë. Në total, qeveria shqiptare ka paguar rreth 25 milion euro kompanisë Serenissima për punimet e kryera. Sipas ARSH, të 2 objektet të nxirren në tender për pjesën e mbetur të punimeve, e cila vlerësohet rreth 50 milion euro. Kryebashkiaku Erion Velia i tha sot se së shpejti në Tiranë do të ndërtojnë edhe 16 shkolla të reja, ndërsa 3 tashmë janë ndërtuar dhe atje do të punojnë mësues të kualifikuar. Rama i kërkoi prindërve të çojnë fëmijët në këto shkolla të reja. Investimi i Bashkisë së Tiranës në 191 shkolla ka përmirësuar jo vetëm infrastrukturën, por synon të ndryshojë një mentalitet të tërë, atë të manisë për të regjistruar mbi 40 nxënës në klasë. Lajmi i mirë është që 3 shkollat e reja janë gati, kanë filluar regjistrimet për shkollën Ardian Klosi, për shkollën e re Beti Muçi, regjistrimet po bëhen tek Mucineko Kalari dhe tek Shoqëri Peza, dhe për shkollën Hoxha Tasim, regjistrimet po bëhen tek shkolla e Kuqe dhe tek shkolla Fanoli. Paralel me monitorimin e procesit të regjistrimeve, Velia i premton edhe masa të tjera në prag të vitit të ri shkollor. Do të hyjë fuqi regjimi ku të gjitha furgonat dhe makinat që transportojnë mall do të fillojnë vetëm mbas orës 9. Ne do të flasim edhe me zyrtarët e administratës publike që sërish ne të kemi një sens orar, ashtu si bashkia alteron që të mos kemi atë fluks. Cilësia në mësimdhënie është gjithashtu një fokus i rëndësishëm i Bashkisë së Tiranës. Mes të tjerash, Kryebashkiaku i Tiranës pranon se ka ende për të bërë. Do të na duhet vazhdojmë investimet për sistemin e ngrohjes, një pjesë madhe kemi bërë, kemi ende disa shkolla ku duhet investojmë, po e përdor këtë mundësi publike për të bërë thirrje edhe biznesit, dua që t'i ftoj edhe për shkollat. Por Kryebashkiaku Velia i ka edhe një lajm të mirë që sipas tij do të rregullojë trafikun në Tiranë. 2 ditë përpara hapjes së shkollës do të kemi hapjen e autostradës nga Selita në Lundër, pra nga kombinati ushqimor në Fark, në drejtim të Tegut. Sërish do të jetë një zhbllokim i trafikut, besoj, për atë zonë. Koreja e Veriut lëshoi një rakete e cila hyri në hapësirën e Japonisë dhe shkaktoi panik në ishullin Hokkaido. Autoritetet japoneze nuk bën asnjë përpjekje për ta qelluar, por banorët u rekomanduan të strehoheshin në ndërtesa të sigurta. Raketa më pas ra në det. Incidenti nxiti thirrjen urgjente të mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Testi më i fundit i raketave koreano-veriore sigurisht nuk mund të kalonte pa një valë dënimesh ndërkombëtare. Presidenti Amerikan Donald Trump tha se Penjani nuk po bën gjë tjetër veç se po thellon izolimin e tij, e se të gjitha opsionet janë tashmë mbi tryezë. Bota e dëgjoi fort dhe qartë mesazhin e fundit të Koresë së Veriut. Ky regjim ka sinjalizuar tashmë përbuzjen për fqinjin e tij për të gjithë pjesëtarët e Kombeve të Bashkuara dhe për standardet minimale të një sjelljeje ndërkombëtare të pranueshme. Veprimet kërcënuese dhe destabilizuese vetëm sa e rrisin izolimin e tij në rajon dhe në botë. Të gjitha opsionet janë në tryezë. Korea e Veriut lëshoi një raketë e cila kaloi mbi ishullin japonez të Hokkaidos për të përplasur më tej në Oqeanin Paqësor. Penjani tha se ishte provokuar nga stërvitjet e përbashkëta ushtarake mes Koresë së Jugut dhe SBA-s, që sipas tij janë një përgatitje për pushtim. Rusia dhe Kina po ashtu i kanë cilësuar stërvitjet si burim të tensioneve më të fundit. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara ka thirrur ndërkohë një takim emergjent dhe sekretari i përgjithshëm Antonio Guterres tha se hedhja e raketës kishte cënuar sigurinë dhe stabilitetin rajonal. Ai i kërkoi Penjanit të përmbushte detyrimet e tij ndërkombëtare. Nuk ka vonuar ndërkohë as reagimi i Rusisë që nëpërmjet ministrit të jashtëm Sergej Lavrov ka shprehur angazhim ndaj rezolutave të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ndërkohë që Kina ka apeluar për vetëpërmbajtje nga të gjitha palët. Niveli i ujit në Houston të Teksasit po vazhdon të rritet frikshëm, ndërsa stuhia Harvey po shkarkon shumë shi. Rrugët dhe autostradet janë kthyer në lumej, ndërsa vijojnë operacionet e ndihmës. Në Teksas ndërkaq ka shkuar edhe presidenti amerikan. Një dig gjigante pranë Houstonit ka filluar të derdh ujë, ndërsa stuhia Harvey po bën që rezervuari i saj të mbushet. Inxhinierët janë përpjekur të pengojnë përmbytjen e komuniteteve përreth duke hapur portat për derdhjen e një sasie uji nga diga Addix, por zyrtarët thonë se tani niveli i ujit e ka kaluar lartësinë e digës së rezervuarit. Rrjedhja e ujit sidoqoftë nuk ka rrezik të dëmtojë digën Addix, por do të përkeqësojë situatën në zonat pranë Buffalo Bayou, lumit kryesor në qytetin e 4 më të madh të Shteteve të Bashkuara.
Zyrtarët ndërkohë janë të shqetësuar për një tjetër dig, Digon Barker, e cila po ashtu kontrollon sasinë e ujit në lumë. Harvey shkaktoi përmbytje të mëdha në Texas dhe ka filluar tani të preket e Louisianën. Rreshje të paprecedenta shiu kanë detyruar me mijëra njerëz të braktisin shtëpit, ndërsa skuadrat e shpëtimit përpiqen të arrijnë tek ata që kanë mbetur të bllokuar. Të paktën 9 persona raportohen të kenë humbur jetën në zonën e Houstonit. 6 pjesëtarë të njëjtës familje vdiqën duke u përpjekur të shpëtonin përmbytjeve. Presidenti Donald Trump dhe zonja e parë Melania Trump po vizitojnë Teksasin për të parë nga afër shkatrimin e shkaktuar nga uragani Harvey, që tani është deklasifikuar në një stuhi tropikale. Ndërkohë shiu vazhdon të bjerë. Harvey është uragani më i fuqishëm që ka goditur Teksasin në më shumë se 50 vjet. Sekretari Amerikan i Shtetit Rex Tillerson mund të largohet nga detyra. Spekulimet në shtypin amerikan erdhën pas qëndrimeve të kundërta të kryediplomatit me presidentin Trump. Aludimet kanë shkuar edhe më larg, duke thënë se ambasadori amerikan në Kombet e Bashkuara mund të jetë zëvendësuesja e tij. Në Washington janë shtuar spekulimet se sekretari i Shtetit Rex Tillerson mund të largohet nga administrata pas komenteve në shtypjen vendas, ku e distanconte veten nga Donald Trump. Shefi diplomacisë amerikane drekoi të hënën me Trump dhe zëvendës presidentin Mike Pence, ndërsa më vonë gjatë ditës pati një takim kok më kok me ambasadoren e SBA-s në OKB Nikki Haley. Ka qytesh që vëzhguesit e Shtëpisë së Bardhë të diskutonin mbi mundësinë që postin e tij ta marrë Haley nëse Tillerson largohet. Në një intervistë për Fox News të dielën, sekretari i shtetit u pyet rreth përgjigjes mjaft të kritikuar të dhënë nga Trump për dhunë në vdekje prurse në Charlottesville, ku tubimi i supremacisë be të bardhë degeneroi në përplasje të ashpra me kundër protestuesit. Manjati ngjalli polemika të mëdha pasi fillimisht i fajsoi të dyja palët për trazirat. Kjo ishte biseda që mund t'i kushtoj Tillersonit postin. Ne përfaqësojmë popullin amerikan, angazhimin e tij ndaj lirisë dhe trajtimit të njëjtë të njerëzve në mbar globin dhe ky mesazh nuk ka ndryshuar. Nuk besoj se dikush e vën në dyshim angazhimin e administratës amerikane apo të agjensive qeveritare që i avansojnë dhe i mbrojnë këto vlera. Edhe vlerat e presidentit? Presidenti flet për vete, Chris. Një ndihmës i Tillersonit mohoi të hënën se ky pretendim përbënte një kritik ndaj vlerave të Trump, por sërish nuk pranoi ta zbuste komentin.